Gjatë kësaj jave, duke qenë se kemi një turistni shumë të madhe në ajër, ndikimi ku ata do ta kenë më negativ do të jetë në lidhje me harximet dhe me vlerësimin që ata kanë. Ndërkohë që kanë mundësi shumë të madhe për të pasur fitime të mëdha materiale, duke qenë se do të ndjejnë një turistni shumë të madh dhe shenja e peshqve e ndjen shumë energjinë që ka rreth e rrotull, kjo normal që do t'i bëjë ata të ndjenë të lodhur. Mund të kenë më tepër nevojë për të shplodhur, shumë më tepër se sa të gjitha shenjat e tjera. Kjo mund të përkthehet, ose më mirë të themi, mënyra se si mund të shfaqet në botë është që të krijon shere pafund ose grindje pafund me partnerët e tyre. Për ata të cilët nuk janë në një lidhje, mund të kapen bile dhe me veten e tyre, ose mund të kaloj tashmë edhe tek familja. Më efikas në punën tonë, ose të krijojmë rutina të shëndetshme, të kujdesemi më tepër për trupin, për shëndetin, edhe këtu na bën që të ndihemi shumë më mirë. Por duke qenë se jemi të gjithë në një turistni shumë të madhe, sidomos ditën e njëjtë dhe të premte, mund të kemi zhgënjime, për ta këto do të jenë zhgënjime në lidhje me bashkëpunimet.